flagrancën ku shkapur narkoshteti i Edi Ramës dhe ramaforma ti dhe dumdumanve ti, që ka të bëj pikrish me shpallën e pavlefshmërisë së mandatit të kryetarit të zgjedhur bashkisë Timarës, Fredi Beleri, të cilin pasi e penguan betoi duke burgosur politikisht, si dhe pasi dekretuan rrufeshëm datën e zgjedhjes në marr brenda 2 orëve, pa pritur afatin e apelimit, përkundrazi, duke caktuar datën e zgjedhjeve që tregon provën e radhës të kapjes totale të shtetit dhe drejtësisë nga narkoshteti, ramaforma dhe mafia ndërkombëtare që pastron parat në vendin tonë. U ngritën në këmbë brenda pak orësh për të vënë në zbatim projektin kriminal të Edi Ramës, për rëmbim me çdo kusht, jo thjesht të mandatit legjitim të Fredi Belerit. Si pas një skenari të mirëmenduar dhe me regji të paracaktuar, e gjithë kjo maskarat ndodhi pikrish në ditën kur Rama inauguronte tunelin e Llogaras, një tjetër vepër super korruptive, që inaugurua jo në funksion të turizmit, si që propagandua, por në funksion të fushatës së zgjedhjeve të parakoshme në Imar, dhe në funksion të përshpejtimit të pastrimit të parave në Himarën si lavatricën e Edi Ramës.